Banga e Shqipërisë është në një kahë lehtësues, por kryesorja për sistemin bankar dhe financiar sot është një negocim më i mirë dhe një bashkërendim më i mirë i planeve të biznesit në mënyrë që të rrisin kreditimin. Banga e Shqipërisë ka dhënë të gjitha stimujt që kostot e sistemit pagesave të jenë minimale. Lehtësimi i kostove të financimit nuk ka gjetur përçim të plot në segmentin e kredive për sektorin privat gjatë muajve korrik dhe gusht. Në veçanti, kostot shtes që bankat kërkojnë për ankorimin e kredisë së re mbeten ende të shtrënguara në përgjigje të pasigurisë së perceptuar dhe mekanizmit reagues të tyre për reduktimin e rrezikut në procesin kreditdhënës.